përmban vendosje të produkteve. Përshëndetje shikues të nderuar të këndit të debatit. Dialogu është në një ngërç të ri, situata është në një status quo të re pra në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, derisa Serbia po kundërshton zbatimin e marrëveshjeve asaj të Brukselit dhe teoritë e bërë të ditur edhe përmes letrës së kryeministrit serb Ana Brnabić drejtuar Bashkimit Evropian se nuk do t'i zbatojnë marrëveshjet. Ndërkohë kemi një presion ndërkombëtar për Kosovën që kjo gjë të bëhet, të zbatohen marrëveshjet, të eci me zbatimin e marrëveshjeve e specifikisht me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ndërkohë, ditëve të fundit e kemi edhe vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për çështjen e Dinarit, që ka hapur një debat të madh dhe një shqetësim tek aleatët ndërkombëtar që mund të ketë tensione të reja. Në fakt, shihet ose duket që nëse nuk ka dialog mund të ketë tensione të reja mes Kosovës dhe Serbisë. Për gjitha këto do të diskutojmë sot përmes një videolidhje me Skype me zotin Aidan Hare, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Westminsterit. Mr. Hare, thank you for your time. Thank you for having me. Mr. Hare, there's so much going on between Kosovo and Serbia, but there's a little progress in the relation between two sides. How do you see the process of the dialogue? There's no many moves in the process. Both sides are not moving towards implementing the agreements. Yes, I think it has reached a point now where the dialogue is becoming something of a farce. In the last 2 years, there's been a number of occasions when the EU has met with Vučić and KÖNDI, and where KÖNDI has offered to sign agreements, and Vučić has said afterwards that he would refuse to sign the agreements, he would never sign them, and the EU has continued to try to spin this as a success. There hasn't been any successes, and the blame for the lack of progress in the dialogue is with Vučić, is with Serbia's intransigence. The dialogue can't continue as it was for many, many years, whereby Kosovo was expected to continually just make concessions to Serbia. And the KÖNDI government, the new KÖNDI government, has tried to assert its sovereignty, tried to look for reciprocity, behaved like a sovereign state. And, Vučić doesn't like that, and nor do the European Union. So unfortunately, the situation that we face at the moment is one where Kosovo is behaving like a state, but the international community, certain members of it, or at least, don't like that, and they want to go back to the old days when Kosovo simply did what it was told. But that position that Kosovo adopted for too long brought Kosovo nothing. It led to massive corruption inside Kosovo, and it also led to a complete lack of progress internationally. There was no movement towards joining the European Union. There was no progress in terms of furthering international recognitions. And had the dialogue been allowed to continue in that fashion, Kosovo would have ended up in the abyss, essentially. You said that Kosovo is acting like a state, and EU doesn't like that. Why? Well, the main impetus, the main aim of the European Union at the moment appears to be to bring Serbia into the West. Now, that would be formally into the European Union, or just more informally closer to the Western states and within the Western orbit. And because of that, they have set about trying to appease Vučić. They've turned a blind eye to all the things he's done domestically in terms of eroding media freedom and in terms of capturing the state, essentially. His links with criminal gangs are well known. He's causing unrest in neighbouring states, particularly Bosnia and Kosovo, but the European Union is not doing anything about that. And what they wanted Kosovo to do in the course of the dialogue was basically nod its head and agree to anything that the European Union asked of it, which would have meant that Serbia would have been able to come up with some arrangement whereby it could claim to have reached an agreement over the status of Kosovo. Kosovo would not have been recognized by Kosovo. Kosovo would have just remained
the periphery essentially, and Serbia will move towards the west. So the new KÖNDI government has said that's not our aim. We want to be independent. We want to be recognized as independent, and we want to move towards the west. So now you have this very curious spectacle whereby somebody who is very much anti-democratic, who has a history of violence, is now being supported by the European Union over the government of Kosovo, which is, by any objective measurements, one of the more democratic governments in the region, has no interest in invading or redrawing any borders in the former Yugoslavia, and very much adheres to European values in terms of democracy and liberalism. So it's a damning indictment of the European Union's priorities. We have another big issue right now these days that international community is against. Kosovo's central bank has decided to not allow anymore using the Serbian currency, the Serbian dinar in Kosovo. So the U.S. ambassador here in Kosovo, the Department of State, the EU representatives are saying that Kosovo should postpone this decision because it might raise tensions. Is it the Serbian dinar decision to not allow it? Do you think that it would raise tensions? I think any government of a sovereign state has to exercise internal sovereignty. That's just a prerequisite for any government around the world. And you can't have a situation whereby one community inside your borders adheres to a completely different system, including a completely different currency. So when Kosovo is seeking to establish this unified currency inside its own borders, it is doing what any other country in the world would do. And, if the United States is critical of what Kosovo is doing, if France is critical, if all these countries are critical of it, then it's worth asking them how long they would tolerate it if a community inside their borders adopted a completely different currency to the national currency. They simply wouldn't tolerate it, at all. It's so important to national sovereignty that it would just be a red line. So Kosovo is doing what any other self-respecting state would do. Now, obviously, it could lead to tension, but you'd have to ask yourself, who is stoking that tension? Who is responsible for that? There are many Serbs in Kosovo who have demonstrated a willingness to work within the institutions of Kosovo, who have not caused any problem in Kosovo. But there are other Serbs, unfortunately, who are instructed by Belgrade and are doing Belgrade's bidding inside Kosovo. And it's worth remembering what they want. They don't want to just live in Kosovo and buy shopping with the dinar. They don't want Kosovo to exist as an independent state. They want Kosovo, they consider Kosovo to still be part of Serbia, and they will always resist any moves that strengthen Kosovo's sovereignty. And that's why they will be upset. So if there is unrest and if there is tension, the blame has to be laid at Belgrade. It is Belgrade who has continually said no throughout the whole dialogue process. It is Belgrade that is the #1 source of tension in the region, and not just in Kosovo, but also in Bosnia. And what's happening in Kosovo is happening in Bosnia. And if the international community continues to blame the victim in this particular situation, then we're back to the 1990s. And all the wars that happened in the 1990s in Yugoslavia, afterwards people said, this should have been predicted, this should have been stopped. The international community should have done more at an early stage to stop Serbian nationalism from getting out of control. And unfortunately, that is happening again today. And this controversy around the dinar has to be seen in that broader context. They see, international community, they see it more like a political decision. Prime Minister Kurti has said that this is a decision made by an independent institution, and there's no political interference that can be made. Why? Yesterday they had a meeting, international ambassadors, U.S., German ambassador, English ambassador, Great Britain's ambassador, and French ambassador with Prime Minister Kurti. They asking him, not the
central bank governor, but they're asking him to postpone the decision. Well, you'd have to ask yourself why. Well, why are they asking for this? And is this unusual? And the answer to the second question is it's not unusual. Whenever Kosovo, in the last 2 years, whenever the government of Kosovo has sought to assert itself, has sought to demonstrate its sovereignty domestically, certain members of the international community have cried that this is going to cause instability, that this is going to be a problem, etc., etc. And it's simply not true. Kosovo is entitled, if France recognizes Kosovo, if the United Kingdom recognizes Kosovo, which they do, then that means by definition they accept Kosovo's internal sovereignty and its external sovereignty. And if Kosovo is exercising its internal sovereignty, then it's not actually doing anything wrong. The double standards at play here are quite extraordinary. The last election in Kosovo passed off very peacefully and was regarded as being free and fair. The last election in Serbia was widely criticized internationally for being completely unfair. Why is Serbia not being condemned for that? Why is it that Kosovo is under sanctions? The only party to this particular dialogue that has actually used force in a completely illegitimate manner is Serbia. It is Serbia's proxies on the ground in Kosovo. The deputy leader of Srpska List was caught with a gun in his hand, shooting at Kosovo police officers. This is a man who was friends with Vučić. The party that is causing trouble here, the party that poses a threat to international peace and stability, is not Kosovo. It's not the government of Kosovo. It is Serbia. And the more these various different states meet with KÖNDI and tell him to do this and don't do that, etc., and don't say something to Vučić, the more embarrassing it is for Western states, and the more the duplicity and the hypocrisy of the West's actions are revealed. Kosovo is seemed the main contributor on raising the tensions. That's why, as you mentioned, we are under EU measures, which is EU is insisting that measures should be kept because Kosovo has not made many moves toward the de-escalation. Do you think that Kosovo hasn't done anything related to that, to the de-escalation? And the EU measures are reasonable? No, they're completely unreasonable. From the beginning, I and many other international observers looking at this would have said at the time, this is unfair. This is completely unfair. The EU can sanction whoever it wants, but you would hope that the EU would sanction parties who are guilty of something that warrants them being sanctioned. In the case of Kosovo, I just don't see it. There's no doubt that the KÖNDI government has taken a different approach to the dialogue. That is clear. But there's nothing that the KÖNDI government has done that could be seen as aggressive, as a threat to regional stability. An independent Kosovo doesn't threaten anybody. A fully functioning, independent Kosovo, recognized by Serbia, recognized by all the members of the European Union, it's not a problem, it's a solution. The problem in the Balkans is aggressive Serbian nationalism. And aggressive Serbian nationalism is causing trouble in Bosnia, in Montenegro, and in Kosovo. And inside Serbia itself, we have state capture. We have a link between the criminal gangs close to Vučić and the government itself. So the sanctions imposed against Kosovo are completely illegitimate and ultimately will backfire. Because this can't continue. The more Vučić reveals himself to be the autocrat that he is, the aggressive autocrat that he is, the closer we are to an actual conflict. Because Vučić is now emboldened, feels he can do pretty much anything, and he is unleashing forces in Kosovo and in Bosnia that he himself will find difficult to control. He may think that he can control these nationalists in Bosnia and Kosovo, but I think ultimately he may lose control of them, as happened to Milosevic in Bosnia, Croatia and elsewhere in the regions. So the European Union needs to really think clearly about which side it supports here. Does it support an aggressive autocrat who was deeply involved in the violence in the 1990s, or does it support a democrat who has expressed time and time again
his ambition to bring Kosovo closer to the European Union, closer to NATO, to join both those organizations, and to live in peace with its neighbors. How long could this go? This position of European Union, sometimes it seems that it is encouraging Serbia on other attacks towards Kosovo, maybe towards Bosnia and Herzegovina, destabilizing those two countries, maybe even Montenegro. Should they stop doing this? Should they stop, for example, as we said, we had Kosovo under measures. We don't have Serbia. The reaction is not harsh as it should have been. How long could this go? I think this year is going to be a crucial year. The next 11 months, 2024, I think, is the year when it probably will all come to a head, and decisions will have to be made as to the future direction of the dialogue and the relationship between Kosovo, Serbia, and the European Union. It's certainly not tenable going forward. The manner in which Vučić has behaved in the previous 2 years shows an escalation, not just in his rhetoric, but in his actions. And we're unfortunately very close to the brink now with respects to violence in the region. And unless the European Union changes tact and recognises that Vučić is the threat that everybody else appears to recognise, we could be heading for a conflict. And like I say, it's not necessarily going to be the case that Vučić will send troops into Kosovo. But there are groups in Kosovo that I think Vučić may well think he controls, but he may not control them as much as he thinks. And they could start to take unilateral action, and the whole thing could spiral out of control very quickly. And the blame for that, obviously, first of all, lies with Vučić, but also for the European Union, which has continually emboldened him and has appeased him for far too long. Great Britain has had a different approach from EU regarding the situation in the region. Why do you think is that? I think the British government's position on Kosovo has always been much more supportive than France and Germany, let's say, and other countries in the European Union. And now that it's not part of the European Union, I think it's been able to express that more openly. But again, I think that the UK government, it's part of the Quint as well as being, part of NATO. It could do an awful lot more. I think that there are a number of people inside the United Kingdom. Alicia Kearns is the chair of the UK Foreign Affairs Select Committee. She's been very vocal in her support for Kosovo and her criticism of Serbia. So, she has repeatedly called for more assertive action on the part of the United Kingdom. And I think she's right. I think that's necessary. It's worth remembering too that Serbia is very vulnerable. Serbia is essentially surrounded by the European Union and NATO. And if the European Union and NATO imposed meaningful economic sanctions on Serbia, I think it would change Serbia's direction. Serbia is obviously supported by Putin and by Russia, but what Russia can actually do to provide tangible support to Serbia is quite limited. And so it is exposed and it is vulnerable. And the European Union could really exercise significant leverage if it did decide to sanction Serbia, along with the United States and the United Kingdom. And my last question, do you see in the near future any progress on the process of dialogue between the two countries? Do you see parties moving towards the implementations of the agreements anyhow? I think you've seen progress on the part of Kosovo. I mean, KÜNDI's position has shifted in the past 5 years, the past 10 years. His position on the ASM is an obvious example of that. He is now willing to countenance the creation of some form of association for the Serb minority. So he has certainly compromised his views and has shown a willingness to compromise for the good of the dialogue. But Serbia hasn't. There doesn't seem to be any shift in Serbia's position. And unfortunately, so long as the European Union
has Borrell and Lajčák as the key negotiators, I fear that the dialogue is largely a waste of time. They've lost all credibility. They don't appear to be in any way neutral. And so long as the dialogue is brokered by these two figures, I can't see there's any progress. But the bigger issue is Vučić in Serbia. His power base is Serbian nationalism. And therefore, he's not going to suddenly completely change his position on Kosovo without there being some, obvious incentive from the European Union or from the United States, from the United Kingdom. And by incentive, I mean some meaningful sanctions. Professor, thank you for your time. Thank you very much. Shikues të nderuar, ishim në një bisedë përmes Skype-it me profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare nga Universiteti i Westminsterit, Aiden Here. Vetëm pas një shkputje të vogël do të jemi me të ftuar të tjerë në studion e këndit të debatit. Shikues të nderuar, jemi në pjesën e dytë të këndit të debatit. I ftuari i kësaj pjese është zoti Enver Hoxha, ish ministri i jashtëm në kryetar aktual i Kuvendit të Republikës së Kosovës. Zoti Hoxha, mirë se erdhi në studio. Në sugjeta. Atëherë do ta nis kështu me një moment, po themi, ose një kujtesë të 25 vjetorit të konferencës së Rambujesë, një ngjarje e rëndësishme që çoi në një farë fillimin e ndaljes së luftës në Kosovë, ku Kosova pranoi marrëveshjen ose propozimin e bërë nga grupi i kontaktit e asaj kohë SBA-ru si Bashkimi Evropian. U bë gjithçka nga pala kosovare në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse sot po flasim shumë për koordinim. Nga një distancë historike, si e shihni tani marrëveshjen e Rambujesë dhe mbasi mund ta lidhim edhe me kontekstin aktual të raporteve me aleatët. Konferenca e Rambujesë është gurthemeli i lirisor, po për te asaj që është njëri prej gurthemeleve kryesore të lirisor, konferenca e Rambujesë është kontrata e parë që Kosova si entitet e ka me prendimin. Dhe këtë tha me përgjithësinë më të madhe dhe intelektuale dhe shkencore vetëm politike, natyrë që ka pas ngjarje të rëndësishme në territorin e Kosovës. Lidhja e Prizrenit është programi i parë historik i shqiptarëve për shtet shqiptar. E deri tek zhvillimet në 88-ën, 89-ën, në 89-ën, 74-ën. Po gjitha këto kanë qenë zhvillimet brendshme në kuadër të sistemeve politike që kanë ekzistuar. Ose të Perëndrisë Osmane ose Jugosllavie. Por nëse ka një kontratë të parë të një entitetit i cili po linte si entitet i lirë dhe mandej si shteti i pavarur, me perëndimin, me partnerët perëndimor, është konferenca e Rambujesë. Është ajo pamja e delegacionit të Rambujesë dhe në këtë drejtim është një ngjarje e cila e bën atë kalimin që jo vetëm në periudat të rëndësishme historike është e rëndësishme me pas të drejtë, por e bën atë pikalimin kur me pas të drejtë dhe me marrë të drejtë është një dallim i madh. Dhe konferenca e Rambujesë realisht është ajo faza tranzitore, ku ne fillojmë të marrim të drejtën tonë, drejt lirisë dhe drejt pavarësisë, edhe në këtë drejtim për mua është prej ngjarjeve kryesore të pavarësisë Kosovës, të lirisë së Kosovës, natyrisht pa vullnetin e njerëzve, pa luftën, pa sakrificën, pa një kulturë të mosdorëzimit, pa identitetin, pa të gjitha atributet që ka pas populli shqiptar Kosovë, nuk do të arrinim këtu, por nuk di se çfarë shkruan në librat e historisë sot të shkolla fillore të mesme, po për mua është kontrata e parë mes Kosovës edhe perëndimit dhe është parametri më i rëndësishëm, është gurthemeli më i rëndësishëm i dimensionit ndërkombëtar të Kosovës. Dhe siç e thash, është bërë në bashkëpunim të ngushtë me, po themi, delegacioni i Kosovës në një farë forme, ka qenë i udhëhequr
nëse flasim për pjesën ndërkombëtare nga sekretarja asaj kohe e shtetit, zoja Madeleine Albright, sekretare amerikane, është sugjeruar, është konsultuar, është bërë gjithçka në koordinim me amerikanët. Sot shpesh e diskutojmë, zoti Hoxha, çështjen e koordinimit me aleatët dhe qeveria aktuale e Kosovës shpesh akuzohet për vendime të pa koordinuara me aleatin tonë kryesor, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe aleat të tjerë edhe Europian. Sot si kemi raportet me aleatët tonë, duke nisur nga SBA-ja, që është sponsorizuesi kryesori i shtetësisë Kosovës, po themi. Mendoj që ka një dallim mes Kosovës në shkurtin e natës edhe Kosovës në shkurtin e 2024-s. Si ne në atë kohë kemi qenë një çështje në kauz politike dhe dallon politika jashtme një kauzë një çështje për politikës jashtme një shtetit. Se një shtet ka detyra, ka obligime dhe ka mundësi të një natyrës tjetër, po për te asaj, për shtetet e vogla, sikur se Kosova, për shtetet e vogla të cilat edhe matutje nuk e kanë përmbyll shtetësinë e saj, sikur se ne jemi edhe matutje jashtë OKB-s. Ne jemi shtetet e pavarur, do të jemi çdo shtetet e pavarur, por nuk jemi tërësisht në sistemin ndërkombëtar. Dhe për shtetet e cilat synojnë që ta mrinë cakun final me anëtarësim në NATO, në Bashkimin Evropian dhe në OKB, në pikpamjen time do duhej të merren çdo herë në konsiderat vendimet të cilat janë të natyrës simbolike, vendimet të cilat duken që janë të rëndësishme për shtetësinë tonë, por shtetësia jo nuk ekziston vetëm në raport me Serbinë. Se këtë që ka ndodhur në këto 3 vitet e fundit është që ne kemi filluar ta determinojmë nivelin e shtetit tonë, sovranitetit tonë, pavarësisë tonë, vetëm se si sillen në raport me Serbi. Mendoj që shtetësia jonë përcaktohet dhe determinohet se si bashkëpunojmë me partnerët tanë, se si bashkëpunojmë dhe i bindim edhe kundërshtarët tanë kudo në botë. Dhe në pikpamjen time, për te vendimeve të qeverisë që mund të diskutojmë, mua kam shqetëson se si në këto vitet e fundit është kriju në Kosovë një frymë edhe antiperëndimore. Është kriju frymë antiperëndimore, thoni? Apo shpesh thuhet se ka edhe një shpjegim tjetër, një narracion sovranizmi, flitet për sovranizëm, Kosova është shtet i pavarur, dhe disa vendime që është dashur të merren kohë më parë, siç është, po themi, shumë çështje që kanë të bëjnë me veriun, që sipas logjikës ne mund të debatojmë këto në një rafsh kështu ma konkret. Por në pikpamjen time në këto 4-5 vitet e fundit jo vetëm Kosovë, por kudo në botë ka pas një frymë të tillë të izolimit. Do thotë edhe në demokraci më të mëdha, në Britaninë të Madhe, Brexiti ka ndodhur fal një ide që Britania e Madhe ka humbur pavarësinë duke qenë në Bashkimin Evropian. Nëse Britanikët në Londër kanë pas problemin e gjë të tillë dhe ka pas politikanë që kanë shpërla mendjen si Farage, ma mërmeret që edhe në Prishtinë mund të ashet një çorb të tillë. Dhe mendojnë që kjo është e gabueshme si Brexiti, si kjo e Prishtinës? Në pikpamjen time, ne duhet ta ruajmë sovranitetin tonë, duhet ta fuqizojmë sovranitetin tonë, duhet ta bëjmë dallimin cilat janë interesat tona, afat shkurta dhe afat gjata, po mbi gjitha nuk guxojmë që të lëndojmë raportet tona me partnerët tanë. Do në di që edhe kjo fjali tash dikuj i duket e tepërt, se kemi folë që 20 vite për partnerët dhe dikush mendon që mund të vazhdojmë edhe pa partnerët, por faktit që Suedia dhe Finlanda, të cilat ekzistojnë shtete që 200 vjet e kanë qenë neutrale dhe pa në trugës që të antarësohen në NATO, se po kërcënohen nga Rusia, faktit që Ukrainën në sulmon një shtetë sikur se Rusia, kur pavarësia saj është njohur nga vetë Rusia, faktit që Serbia dhe matutje bën përpjekje që ta përdor një luftë hibride kundër Kosovës, dhe gjithë këto lëvizjet tona të brendshme e kanë peshën se çfarë ndodhi brenda, po kanë mbi gjitha peshën edhe se si të tjerët të shohin Kosovën nga jashtë, dhe përpjekja e Serbisë është që të krijon një situatë ku perëndimi e humb besimin mbi Kosovën. Dhe nëse ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Jeff Hovenier, që është një mik i Kosovës, i cili bashku me mua dhe disa kolegë të tjerë ka qenë në shkurtin e 2006, kur kemi nisur në procesin e Atisarit.
për pavarësinë e Kosovës, negociatat vjen Hovenier ka qenë në krye të tavolinës. E shetë rrugës që në shkurt të 2024 të shtunën të reagon në orën 10 apo 11 të natës, sikur se ishte reagimi i fundit, mendoj që këto nuk janë gjëra të cilat i shërbejnë interesit të Kosovës. Zoti Hoxha, një reagim ndërkombëtar i tillë amerikan edhe i ambasadorit Hovenier aktual në Kosovë ishte edhe për çështjen e targave. Shumë kush sot jep të drejtë Albin Kurtit për çështjen e targave, për shkak se ka pasur një konvertim të targave dhe sot pjesa e madhe e makinave në veri të Kosovës janë me targa të konvertuara. Shumë kush në opozit, madje edhe në partinë tuaj, PDK-ja kanë akuzuar sepse nuk do të mund ta bëjnë çështjen e targave dhe ky është hap që po na prish edhe me ndërkombëtarët. Fakt, nëse e shohim situatën sot, do tham një gjë për targat që do vendosin kohë. Këtë vit kem zgjedhën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Bashkimin Evropian. Nëse Albin Kurti nuk do të merre me targat, po do të merrej pikërisht me koordinime me partnerët tanë, unë mendoj që në 2024 ne kishim pas partneritetin për paqe dhe ndoshta në një plan afat shkurt për 2-3 vitesh ishim bërë shtet antar i NATO-s. E kishim përfundu antarësimin e Kosovës në Këshillit të Evropës, kishim pas 5 njohje të vendeve të cilat nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës, dhe nëse qytetarët e Kosovës mendojnë që para 2 vitesh ka qenë jetike që ne ta rregullojmë punën e targave, po jo këto objektiva madhore. Jeni sigurt që këto do të ndodhin? Po. Ka pasur një garancë fakt të ambasadorit amerikan që të bashkëpunojmë pastaj ne do ta ndihmojmë Kosovën. Dhe ajo se çfarë ka ndodhur është në vend që ne ta kishim një marrëveshje për njohje të ndërsjellët, ne me marrë me targat u njohën, por nga tavolina u hoq njohja ndërsjellët, nga tavolina nuk ka marrëveshje finale, nga tavolina u hoq marrëveshja obligative ligjore dhe në pikpamjen time koha do tregon që insistimi i tij për targat e ka sjell edhe autonominë në veri të vendit. I referohem draft statutit të asociacionit, nuk dua të them që ka lind autonomia në veri të vendit, ose ka ndodhur autonomia në veri të vendit, po ajo se çfarë është në letër. Dhe më shumë dhe më i madh ka qenë dami se sa kanë qenë përfitimet nga targat. Këto ka mundet Dinari. Natyrisht që vendimi është i drejtë, është përputhje me kushtetutën. Momenti është i gabuar. Natyrisht koha është e gabuar. Dhe në pikpamjen time, nëse qeveria e Kosovës do të kishte vullnet që ta zgjidhë këtë problem, mund ta zgjidhë ose mund të konvertojnë ato dinarë në euro. Nëse qeveria e Serbisë ka vullnet, do të mund të dërgonte direkt euro në drejtim të aty në cilët marrin pensione dhe ndihma nga komuniteti serb në Republikën e Kosovës. Dhe në bindjen time të plot, përtej asaj që është përputhje me kushtetutën, përtej asaj që është vendimi i drejtë, fakti që do të thotë dinari po përdoret si një instrument për ta luftuar Kosovën jashtë dhe më shumë se sa mendon zoti Kurti dhe të tjerë, dhe dikuj në Prishtinë ban shumë përshtypje në gjë të tillë, mendoj që do duhet ta shohim në një mënyrë ma kritike. Do thotë unë jam favor të asaj, por nëse ambasadori amerikan kërkon pa kohë, do duhet i jepet pa kohë. Nëse një proces më mirë të organizuar, tha ambasadori amerikan. Natyrisht, do vend të botës do kjo. Nëse para 2 vitesh është kërku pa kohë për targat, ne nuk do ta kishim një situatë sot në veri të vendit ku vërtet ka prani të policisë e Kosovës, po ku edhe me tutje nuk ka integrim të komunitetit serb në veri të vendit për shkak të asaj që kryetarët e komunave nuk kanë mund të përfaqësojnë komunitetin serb sikur është para parë me kushtetutë. I kishim të integruar serbët në veri të vendit, po themi edhe para pjesën para targave, edhe kur qeveritë e kaluara kanë bërë, po themi, tentativa që ta shtrinë në një farë sovranitetin në atë pjesë, u pa në momentin kur qeveria qendrore suspendoi komandantin e policisë, zëvendës komandant duket nuk në atë pjesë nuk u zbatua si vendim ose të paktën u tërhoqën të gjithë nga institucionet. Dikush e tha ishte një
kështjell prej letre, gjithë ajo çfarë u ndërtua në atë pjesë të territorit dhe me një fishkëllim të listës serbe, që për shumë kohë është instrument i Beogradit, gjithë ajo përpjekje për të integruar RANUj. Në veri të vendit ka pas një realitet i cili ka qenë vazhdimisht i vështirë dhe kompleks. Një realitet i cili ne gradualisht e kem ndërtu prej shpallës së pavarësisë së Kosovës, në shkurt kur e kem shpallë pavarësinë e Kosovës, janë ndjekë edhe pikat doganore. Në shkurt të 2008-s ka pas edhe dhunë në veri të vendit. Dhe me që kishte një prani të madhe të strukturave paralele të shtetit serb, ne përmes dialogut edhe kem shpërbër këto struktura, edhe kem integru komunitetin serb, ku komunitetin serb ka qenë i përfaqësuar politikisht edhe në polici, edhe në pushtet komunal, edhe në gjyqësi, edhe në prokurori, edhe në çdo institucion të jetës publike. Sot nëse Albin Kurti fillon që ta mbrin situatën ku ka qenë para 2 vitësh, do t'i donë mas pakti 5 vite kohë. Se nuk mund të organizohen as zgjedhjet, nuk mund të rekrutohet as policia, nuk mund të rekrutohet as gjyqtarët, nuk mund të krijohet një realitet shtetëror, institucional. Dhe nëse më pyet mua, është më me rëndësi që të kem komunitetit cili integruar është në Republikë Kosovës, i beson institucionet të Republikës së Kosovës, por është një situatë e ndërmjetme, se sa të mos ketë asgjë, unë jam për këtë realitetin që kem pas na më herët. Dhe në bindjet timet plot, vetëm ajo se çfarë ka ndodhur në veri të vendit në këto 2 vite, e ka sjellë draft statutin e asociacionit, i cili draft statuti i asociacionit është një autonomi e plot politike edhe territoriale, ndërsa më herët ka pas një asociacion i cili ka pas ato përgjegjësi dhe ato kompetenca cilat i ka. Prandaj, po të isha në qeveri, temën që na do ta kishim sot është cili është procesi politik në veri të vendit. Kur do të marrën zgjedhjet, cili është hapi i parë, cili është hapi i dytë, cili është hapi i tretë, cili është hapi i katërt, se si na duhet ta integrojmë atë pjesë të komunitetit që jetojnë në veri të vendit. Çfarë do Serbia në raport me veri, unë e dim. Po për 25.000 serb, 30.000 serb të cilët jetojnë në veri të vendit, mendoj që duhet të ketë një politikë të mëshme të integrimit dhe jo një politikë të mëshme që Serbia i përdor ata dhe përdor situatën në veri të vendit për ta luftuar Kosovën ndërkombëtarisht. Prandaj ne kemi mbet në këto 2-3 vite të fundit Një status quo. Jo, na kemi mbet në targa. Dakor, po kemi mbet nga targat drejt Dinarit. Nuk ka njohje, nuk ka antrasim të Kosovës në organizata ndërkombëtare, nuk ka antrasim të Kosovës në NATO, nuk ka marrje të statusit të kandidatit për Bashkimin Evropian, nuk ka antrasim të Kosovës në Këshillin e Evropës, dhe kemi mbet këtë simbolikën të cilën një pjesë e njerëzve mund ta blejë, po se kam ndërmend mund ta blejë si politikani i cili ka përgjegjësinë që ta thotë ato se si është realitetin e Kosovës dhe realitetin për cilin po flas unë është ky. Zudogje, e përmendet çështjen e zhbërjes së strukturave paralele në veri, por mendoni që realisht e keni bërë zhbërjen e strukturave paralele, organizatave kriminale, duke pasur të pranishëm edhe shumë të fuqishëm radojqiqi në veri të vendit, ku politikanë e peshë të Kosovës takoheshin atje, ai vinte këtu, takoi edhe në zyret qeveritare individi që tani është në kërkim të Interpolit? Sigur se Kosova të ishte shtet ku në javën e parë apo të dytë mas shpalljes së pavarësisë në shkurt të 2008-s. Ne edhe në fund shkurtit të ishim shtet antar në OKB. Mënyra se si do ta trajtonin verën do të ishte kaj tjetër. Por faktit që ne e kem pas një proces gradual të shëndërtimit të mbrëmshëm të shtrirjes së sovranitetit tonë në veri të vendit. Faktit që ne kem pas një proces gradual të marrjes së njohjes ndërkombëtare, të antrasimit të Kosovës në organizata të ndryshme ndërkombëtare, ne kem ndjek një politikë ku fjala dhe qëndrimi publik është ndjek me veprimin. Dhe ju sot e keni një politikë ku përveç
lajkave në Facebook, edhe në Twitter, edhe në rrjetet tjera sociale, nuk ka asnjë veprim I cili konsolidon shtetësinë tonë. Ne kemi realisht në një kurth të debateve tona të brendshme dhe shtetësinë e Kosovës sot nuk e mbasmi me atë se a mund ta ngrismi flamurin në OKB, po a mund ta ngrismi flamurin në Osojan, të Istogut, apo në Dragash. Do të thotë komunat të cilat realisht janë fiktive, ndërtesat të cilat janë të zbrasta, lajmet të cilat I blejnë njerëzit, po të cilat nuk kanë ndonjë vlerë reale, dhe në bindjen time të plot politike, kjo nuk është asnjë proces I përmbylljes së shtetërtimit të brendshëm, as I përmbylljes së shtetërtimit të jashtëm, janë më shumë disa veprime elektorale, sikurse me targat, se nëse dikush mendon që targat janë më të rëndësishme se sa NATO-ja, unë mendoj që NATO-ja është më duhet të shkojmë edhe përmes targave tek NATO-ja, nuk janë, po themi veprime edhe targat, edhe po themi nuk na pret koha. S'na pret koha. S'na pret koha, se do të thotë. Pra duhet të forcohemi subjektivitetin tonë në arenën ndërkombëtare, pastaj po zgjedhjen e Bashkimit Evropian ka me 6 qershor. Deri me 9 qershor. Kudo në Evropë partitë ekstremit të djatha dhe të majtë janë duke u rikthyer në pushtet. Një pjesë e tyre janë më afër Rusisë, se sa më afër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Amerika do të jetë vetë në zgjedhje, dhe në vend se Kosova të përdorë të këto 3-4 vitet e fundit të Joe Biden, të Scholzit, I cili ishte poshtë I qartë, të Macronit, ne këto 3 vite I kem hup me lajmet tona të brendshme, dhe kur t'jam unë përsëri të kjo në studio 2025, ne më flasim për temat e njëjta. Ne kemi vazhduar të flasim për asociacionin që nga 2013 kur është shkruar, nuk është bërë, vazhdon të diskutohet, vazhdon të akuzohen palët mes veti se ju e keni bërë, jo ne e kemi bërë, jo më I mirë ishte joni, jo më mirë ishte I juaj, e bëjmë se bëjmë, prapë se bëjmë dhe ka një kërkesë specifike të faktorit ndërkombëtar që kjo të bëhet, por kryeministri aktual thotë që pa nënshkrim nuk ka zbatim në pako, nëse duhen të zbatohen marrëveshjet, edhe asociacioni duhet të ketë nënshkrim si garancë që marrëveshjet zbatohen. A fillum këtë bisedë me Rambujesën? Po. Dallimi në Rambujesë ka qenë që Kosova ka qenë partner e perëndimit dhe I ka tha po një plani I cili në atë kohë nuk ka qenë I lehtë. Por në politikë të brendshme dhe të jashtme, detyra atyre cilët janë në krye të qeverisë, shpesh herë është që ta pajtojnë ato se çka është e drejtë për popullin brenda me ato çka është e mundshme që ta ofrojnë jashtë. Dhe ne kemi ecë në këto 30 vite të lirisë dhe të pavarësisë tonë, duke e pajtu këtë drejtën tonë të brendshme, cila ka qenë drejtë absolute, po cilës e ke marrë mënyrë absolute çdo herë. Me këtë se çka ka qenë mundshme që na kanë ofruar partnerët nga jashtë. Unë kam bindjen që nëse ne në vitin 2024 nuk e lexojmë drejt peizazhin ndërkombëtar, nuk dim ta kapim momentin dhe të përfitojmë nga momentet të caktuara historike. Për shembull, unë kam pa luftën në Ukrainë si ideale, jo për të antarësuar Kosovën në OKB, se kam thënë në Kuvend Kosovës që ideja që Kosova antarësohet në OKB pas asaj që Ukraina e psoi agresionin nga Rusia, pas asaj ku në Ukrainë po lufton Rusia me perëndimin, natyrisht nëse s'merren vesh për Ukrainën, do të merren vesh për Kosovën. Por në kam pa ideale, për shembull, që Kosova ta përdor planin B dhe plani B do të ishte antarësimi I Kosovës në NATO. Dhe një politikë... Kemi pas mundësi reali, thunë? Jam I sigurt. Edhe këtë marrëveshjen e keqe që ka pranuar zoti Kurti në shkurt të vitit kaluar, 27 shkurt, po, për cilës nuk ka zbatuar asnjë rresht, asnjë paragraf. Edhe me këtë marrëveshje të keqe nga viti kaluar, ka pas mundësi që të nxirret antarësimi I Kosovës në NATO, dhe sot NATO për shtetë është më e rëndësishme se sa vetë OKB-ja. NATO është më e rëndësishme se sa njohja nga Serbia. Prandaj këtë politikën e brendshme
e cila është e drejtë, edhe mendimi në raport me Dinarën është e drejtë, edhe qëndrimi për targat ka qenë i drejtë, por nëse është i pakoordinuar, nëse, se me tha, ambasadori amerikanë dhe sante e thëtë, na respektojmë kushtetutën, na respektojmë sistemin bankar, na respektojmë shtetin e Kosovës, po neve na vjen pagës kohë që të informohet komuniteti, ma mervelet që në demokracitë më të mëdha mund të gjenden forma se si të bashkëpunohet, por nëse ka mbet puna që përmes tregimit të muskujve në raport me partnerëve tanë, ne tregojmë se sa sovran jem në raport me Amerikën, unë me dhe që është gabim, se sovraniteti jonë, shtetet dhe mbrohet, pikërisht kur e kem Amerikanë dhe kem edhe një listë të temave të cilat janë të papërmbylluna për Kosovën. Dikush e thot që kemi qenë, ose këta që i mshojnë ide sovranizmit, thonë që kemi qenë të koordinuar vazhdimisht kaluar me Amerikanët. O sovraniteti me trenier këta ati që ka me në mshel. Dakord. E kemi bërë edhe në e kemi bërë edhe marrëveshjen e 2013 me Amerikanët, cilën pastaj ata që në shuën e thanë që është kancer për Kosovën dhe shkuan te ideja e korrigjimit të kufive, të cilën Amerikanët në administratën Trump thanë që nëse palët merren vesh edhe mund të bëhet korrigjimi i kufive. Pyetja është ku është rezultati, sepse ne kemi lvizur nga pozicioni në pozicion në pamundësi që edhe përmes koordinimit të arrijmë ta forsojmë shtesësinë tonë. Mendoj se ajo se çfarë ka ndodhur prej 2013-s, po veçanërisht prej 2015-s, 16-s, edhe 17-s kur ka pasur dhunë në kuvend të Kosovës për asociacionin, për demarkimin e kufirit, për liberalizimin e vizave që do ta kishim në 2016 dhe morëm tek në janar të 2024. Të gjitha këto tregojnë që kur temat e politikës jashtme i shndron në një diskurs të mbrëmshëm dhe i keq përdorur për arsye të mbrëmshme, sikur se ka keq përdorur vetëvendosja, mund të shtyhen në pafundësi dhe përfundon në një situatë ku ai drafti i cili nuk ka qenë i lehtë i 2013-s, as i 2015-s i asociacionit, por nëse ne do të fillonim që ta zbatonim 2013-ën, pa shkel kushtetutën, sikur se ka thënë gjykata kushtetuese, mendoj që në 2024-ën tash nuk do të ishte temë në tavolinë, se në politikë sa herë ka vullnet politik, mund të gjinë dizajni i cili nuk lëndon as ndërtesën politike, sovranitetin, pavarësinë e Kosovës, por edhe mbrin qëllimin e duhur. Por nëse kemi bën 2013-ën, dhe në vend të asociacionit të 2013-ës, ne kemi përfunduar një entitet paralel jashtë Republikës Kosovës, një autonomi të plotë edhe politike, edhe territoriale, edhe fetare, të cilën zoti Kurti ja ka lënë në tavolinë këtij vendi se i ka thënë po asaj marrëveshje, dhe e marrëveshje mund t'i duket dikujt i cili sonte na ndjek si jo relevante, po është relevante për Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian e ka integruar atë marrëveshje në procesin e andrasimit të Kosovës dhe të Serbisë në Bashkim Evropian. Prandaj edhe dëmet të cilat janë bën janë më të mëdha. Ne do thotë e kem një politik e cila në fakt është duke bler kohë, e cila në fakt nuk e ka asnjë rezultat. Politika nuk matet me qëllimet e mira. Politika matet me rezultate. Cilat janë rezultatet? Në politikën e jashtme të Albin Kurti në këto 3 vitet e fundit, çka ka? Njohje jo, antarësim në organizatën ndërkombëtare jo, marrjet e statusit kandidatit jo, vetëm liberalizimin e vizave, të cilin ne kemi kryer në 2016. Është bërë njohja e pasaportave nga Spanja, nga Rumania. Kina ka njohur 2011 kur kam qenë ministri i jashtëm. E kisha në këtë studio. Dhe mund t'ju tregoj pasardhësën tuaj në pozicionin e ministrës së jashtme, e ndjekim një deklaratë sepse ajo thotë që është bërë punë, rezultatet e së cilës do të shihen si vjet. E ndjekim deklaratën e Zojës Gërvalla dhe kthehemi në studio për ta diskutuar me zotin Hoxha. Mjaft shtete të tjera që janë afër, por për ne është shumë e rëndësishme 5-shja e Bashkimit Evropian dhe sidomos 4-shja e NATO-s,
për shkak se unë mendoj që antarësimi në NATO duhet ketë prioritet absolut të gjithë angazhimit ton për forcimin e shtetësisë Kosovës. Mendoj që Kosova antare e NATO-s është një faktor shumë i rëndësishëm për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë. E tha që ka mjaft shtete që janë afër njojës, por e rëndësishme është peshqja dhe ne synojmë antarësimin në NATO. Do që çfarë dëgjova e foli më shumë si analiste, se sa si dikush i cili mendon që ka një përshkrim punës dhe prej veprimit dhe politikës që ndjek mund të prodhon rezultate konkrete. Realisht, kjo qeveri e ka hup momentumin. Dhe nuk e kam dëshirë që ta them një gjë të tillë. Po kjo qeveri e ka hup momentumin përfundimisht që t'i siguroj Kosovës antarësimin në NATO, e ka hup momentumin përfundimisht që të marrë ndonjë njohje nga 5 vendet shtetet anëtare të BE-s, të cilët nuk e kanë njoftë Kosovën. S'kemi fare shpresas me Greqinë, me cilën është bërë punë e madhe, ka pasur, po themi, vizita në të dyja vendet, Kosova në autoritetet e Kosovës në Greqi, ka ardhur ministri vitin e kaluar, disa herë ministri Dendjas, ministri i jashtëm grek. Nuk mendon që është bërë punë në këtë aspekt? Dhe s'mendon që do ta kemi shpejt një njohje nga ana e Greqisë? Jo, mendoj që është mirë që kryeministri Kurti ka ndërtuar gjithashtu një raport të mirëfillt të besimit me Greqi. E kemi pas dhe ne, se kemi qenë në qeveri, edhe kryeministri Thaçi dhe kryeministrat të tjerë. Unë kam pas dhe kam raporte shumë mira me Greqi, po Kurtin e kanë marrë shpesh në Athinë me qëllim që ta largojnë pakës pi Turqisë. Dhe ai shpesh nuk i ka kuptuar mënyrën se si funksionon politika rajonale e shteteve, se në politikë të jashtme ka pak kurtha të vogla, edhe për atyre cilët presin. Unë se kam prit që Greqia e nje pavarësinë e Kosovës, kam dëshirë që kjo të ndodhë, por këtë e tha me një arsye se nëse ju dhe unë jetojmë në një lagje të Prishtinës dhe unë shkoj vazhdimisht në një fshi tjetër dhe nuk vi asnjëherë të ju për kafe, nuk ka nevojë që të kesh dije në diplomacinë politikë të jashtme që ta shesh që dikur është e tepër, të cilat janë benefitet e kësaj punës. Kështu që më shumë e kanë bajt me konferenca, me simpoziume, me ftesa të shpeshta, për të treguar që është shumë afër Athinës dhe më larg të tjerëve. Dhe në bindjen time, kur je ministër i jashtëm, sikur se zonja Garvalla, dhe se kur të se zonja Garvalla do duhej t'ja shpjegon, ti nëse shkon 5 herë në Greqi, duhet të shkon edhe një 4-5 herë në Shqipëri. Duhet të shkon edhe një 4-5 herë në Maqedoni. Duhet të shkon edhe një 4-5 herë në Shqipëri edhe në Maqedoni. Po në konferenca rajonale. Duhet të shkon një 4-5 herë edhe në Turqi, edhe në Bullgari. Bullgarat janë shumë pro Kosovës. Shumë pasur dhe vizitën e presidentit, tu duke që raportet janë shumë të mira. Po dhe provo. Do thotë, unë kam pa disa veprime të cilat realisht tregojnë që këta kolegë që janë në qeveri nuk e njohin as protokollin diplomatik, edhe as kurthat e vogla, të cilat po shumë me simpati do thotë kultivimin e raporteve mes Kosovës dhe Greqisë, por nuk pres njohje. Sigur se unë me dëshirë kisha pa vizitat e njëjta edhe në Çipër. Ku në të kaluarën kem pas bashkëpunim shumë të mirë me Çiprin, isha njëjtë edhe me Rumaninë, isha njëjtë edhe me Slovakinë, isha njëjtë edhe me Spanjen. Pse nuk priti njohje? Kur flasim për Greqinë, për shkak të një konteksti rajonal raportesh, edhe një, po themi, raporte shumë të mira që Greqia ka dhe për arsye të caktuara edhe me Serbinë dhe Jugosllavinë dikur. Arsyet pse Greqia nuk e ka njoftë Kosovën janë të shumta, por në thelb nuk ka pas ndonjë arsye as politike, as legale, por më shumë ka bërë përpjekjet që ta sheh politikën e saj të mosnjohjes së Kosovës si një politikë të kurzimit raport me Kosovën. Ose herë kam shku në
vizita në Athinë, ju kam thënë që grekët duhet ta njohin pavarësinë e Kosovës se shekulli 21 është shekulli i faktorit shqiptar dhe po shihet çdo ditë më shumë. Do të thotë edhe ngjarjet në Maqedoni me emërimin e Talat Xhaferit si kryeministër, edhe zoti Abazović, edhe fakti që Tirana është shndruar në një qendër të madhe të vendimarrjes rajonale, tregojnë që për grekët, kështu ka qenë apilim, më mirë do duhet të orientohej ka faktori shqiptar se sa ka faktori serb, cilit i takon vetëm shekulli 19 dhe shekulli... Si përgjigjen ata kësaj ftese dhe shekulli 20. Mendoj që Greqia s'ka pas asnjëherë arsye pse mos merr vendim që ta njeh në Kosovën, dhe nuk ka dhe sot kësaj dite, por kanë menduar që ajo politika e vjetër greke, serbe si dy shtetet para në Ballkan, në që janë dy shtetet e para të cilat janë pavarësuar nga perandoria osmane, do të mund të jenë ata binarët me të cilët ndërtohet politika rajonale. Në këtë drejtim nuk shoh arsye të mosnjohjes. Rumunët më shumë janë kanë të kurzuar prej Moldavisë, edhe të Transnistrisë. Ma ka thënë ministri, 2-3 ministrat jashtëm rumun. Slovakët ma shumë nuk e kanë njohur për shkak të ndikimit rus në vendimi i cili është marrë në vitin 2007, ku ne kemi qenë duke negociuar në Vjenë procesin atisarit dhe pakun atisarit që mos njihet me Republika e Kosovës, ndërsa Spanja, duke refuzuar njohjen, e ka shndruar realisht Kosovën në temë të brendshme në raport me Kataloninë. Do thotë, këto vende realisht më shumë për arsye të brendshme, shpesh edhe elektorale të qeverive, shpesh edhe pro-ruse, shpesh edhe pro-serbe, nuk kanë marrë vendim që ta njohin Kosovën. Dhe unë shoh çdo kanë qeveri, dhe kryeministin Kurti, edhe zonën Gërvalla, edhe zonën Osmani, me simpati nëse kultivojnë raporte se në politikë të jashtme është shumë e rëndësishme që t'i marrë shumë partnerët afër, po dhe kundërshtarët do t'i marrë nga një herë dhe më afër. Nuk po i marrin kundërshtarët afër. Në një konferencë për shtypje, se edhe ju i kujtohet kur kryeministri Kurti e flas për kundërshtarët e brendshëm sepse politik, sepse nuk është që jemi kundërshtarë, nuk ka kundërshtarë, nuk ka armiq, të paktën besoj kështu. Zoti Kurti pa të thënë që më ka marrë malli për partitë, edhe mu më ka marrë malli, e thot kështu. A ka mundur të ketë një bashkëpunim më të madh, apo ta quaj kështu një konsenzus nacional politik për çështje të rëndësishme? Kemi pasur një qarje të madhe, po themi dy kampe politike, opozita me partitë që janë kryesore PDK, LDK, AK, dhe një qeveri e madhe në kuvend ku nuk është që janë marrë vesh për shumë gjëra. Së parë mendoj që në demokraci është shumë e rëndësishme që të ketë një ballafaqim kritik. Dhe ne nuk do duhet të nështrohemi asnjë autoriteti. Dhe në populli shqiptar në Kosovë dhe shoqëria në Kosovë vazhdimisht ka qenë një shoqëri ku ka pas një ballafaqim kritik dhe mos nështrimi ndaj autoritetit. Nëse shoqëritë e kërkojnë që ta kenë një personalitet i cili mund të jetë autoritar dhe mund ta marrin, sikurse kanë serbët me Vučićin, para Vučićit e kanë pas me Miloševićin, se shoqëria kërkon dikant të tillë. Në pikpamjen time në Kosovë ka ndodhur çdo herë mirë kur ka pas ndryshim të pushtetit. Edhe kur LDK-ja ka qenë pushtet e ka humbur zgjedhjet, edhe kur PDK-ja ka fituar zgjedhjet, edhe kur PDK-ja e LDK-ja kanë humbur zgjedhjet, ka VV-ja, është shëndosh dhe ne duhet ta kemi një ballafaqim kritik dhe natyrisht që kuvendi i Kosovës është një platformë e ballafaqimit kritik. Dhe unë asnjëherë nuk e kam pa gabim qytetarët e Kosovës si kanë votu. Por çdo herë detyra e opozitës dhe detyra e mediave dhe detyra e qytetarëve vetë është të korrigjojnë. Dhe kanë frikën që tek ne është bloku, sikurse bllokohet karriera iPhone-i, ky vullneti për korrigjim, për kthim për ta pranuar korrigjimin ose për ndodh korrigjimi, asa mund të ndodhë në demokraci. Për shkak të ne
kulturë populiste, po për shkak të rrjeteve sociale, për shkak të një fryme të kohës në cilën ne jetojmë ku njerëzit nuk i besojnë më shumë politikës përmbajtësore dhe politikës që jep rezultate, po më shumë i besojnë një politikës cila është faqet si ngjarje, si show, si spektakël dhe shpesh njerëzve i bën përshtypje diçka e tillë. Dhe mendoj që dialogu ka qenë masane një platformë që kryeministri Kurti e ka përdorur për spektakël të mbrëmshëm në kuvend të Kosovës. Edhe formulimet e tilla me koordinim apo koordinim. Apo situata ku në orën 10-11 mëngjes kam bërë një fjalim shumë racional për marrëveshjen e Brukselit, për asociacionin vetë menaxhimin, dhe në mbrëmje në orën 11 natës, atë se çfarë ka pranuar mëngjes e ka hullë në ujë në orën 10-11 të natës në një seancë të vetme të kuvendit. Dhe e gjithë kjo ka treguar që në fakt zoti Kurti nuk i beson dialogut. Qytetarët e Kosovës i kanë besuar atij që ta udhëheqë vendin, po ai nuk i beson dialogut që mund të del me dialog në majët të malit që ta mrin qëllimin final. Dhe kjo situatë absurde e besimit qytetar në fuqinë e tij personale që mund bëjë gjëra të mira në dialog dhe mos besimit e zotit Kurti në dialog që procesi mund të jepë ndonjë rezultat, ka krijuar një situatë ku s'ka pas një domosdoshmëri të mbrëmshme për konsenzus. Përndryshe opozita ka qenë e gatshme që për temën e dialogut të arrijmë konsenzus politik. Unë mendoj që edhe sot e kësaj dite situatën që e kemë në veri të vendit është më shumë një shpërfaqje e mungesës së vullnetit tonë për ta përmbyllë shëndërtimin e Kosovës. Në 2024, në shkurt, kemi hek dorë nga ideja bazike pse kemi themelu këtë vend, se nuk kemi vullnet që as ta përmbyllim shtësinë tonë, as ta antarësojmë në OKB, as në NATO, as në Bashkimin Evropian, po jemi duke u sjellë si një entitet i vetkënaqur, i izoluar, i cili mendon që fuqia fjalës tonë në raport me atë se çfarë tha ambasadori amerikan e përcakton sovranitetin tonë. Në këtë drejtim nuk ka pas nevojë nga qeveria për konsenzus, nuk ka pas vullnet për konsenzus. Dhe ne po dhe këtë muaj e mbushmi një vjet prej marrëveshjes së Brukselit, prej planit të famshëm franko-gjerman, i cili është bë publik në shtatorin e 2022-s dhe prej asaj kohës nuk është zbatu asnjë paragraf i tij. A këtë që ka dëshirë Serbia është që ne realisht të mos zbatojmë marrëveshjen ndërkombëtare dhe të mbesmi në vend. Ku do të ishte Kosova nëse natën anë do të thonte jo, Rambujesë, do të thonte që ne po kërkojmë pavarësi të plotë, jo UNMIK, jo 1244, jo KFOR. Atëherë ka pas elementet të cilat nuk kanë qenë të favorshme. Ku do të ishme ne sot? Dhe këtu kam frikën. Por nëse zoti Kurti kërkon konsenzus dhe ka një ide të qartë, ne para dallimeve që i kemi kështu partijake, të cilat janë të domosdoshme në demokraci, neve na bashkon Kosova. E përmendet zotin Kurti dhe çështjen që dialogun e ka përdorur për efekte elektorale mas edhe zgjedhore, po flitet shumë edhe Partia Demokratike e Kosovës është deklaruar moti për zgjedhje të parakohshme tash e sa kohë Kosovës i duhen zgjedhje të parakohshme për shkak të shpjegimit të tuaj që Albin Kurti ka sjellë në vendin në një gjendje jo shumë të mirë. AK nisma kanë bërë një koalicion edhe pse nuk kemi zgjedhje të shpallura. Mendoni që vendi do të shkojë në zgjedhje si vjet zoti Hoxhaj? Unë jam i bindur se sa më herët që ne largojmë këtë qeveri, do të ishte në interes të vendit dhe në interes të qytetarëve. Kam mirëkuptim nëse njerëzit kanë votuar para 3-4 vitesh, por nuk kam mirëkuptim nëse matutje besojnë se nëse ata shohin ndonjë rezultat,
unë nuk shoh ndonjë rezultat që ka ofruar qeveria Kurti, por përtej asaj se kur mohen zgjedhjet, për mu pyetja më e rëndësishme është çka pas zgjedhjeve. Dhe në bindjen time të plot, vendi mund të kthehet në binar nëse opozita e sotme e ka një ofertë konkrete, politike, çka do të bën me gjitha këto temat që i ngritim ne deri më tash. Vendi mund të... Ka PDK-ja një ofertë politike se çfarë do të bëj me këtë situatë në cilën sipas jush zoti Kurti e ka sjellur vendin dhe mua më intereson, besoj edhe publikut i intereson kush do të i pri kësaj oferte elektorale të PDK-s, a kemi një kandidat sot për kryeministër nga radhët e PDK-s? Mendoj që Partia Demokratike e Kosovës e ka pas një traditë ku kryetari i partisë vazhdimisht ka qenë kandidat. Edhe kësaj radhe do të jetë njëjtë. Për kryeministër besoj që do të jetë njëjtë, nëse konventa e PDK-s vendos ndryshe, i takon konventës së PDK-s që të bën një gjë të tillë. Nëse më pyet mua personalisht, unë shoh si dikush i cili 15 vite ka qenë në qeveri, problem këtë çështjen e dy autoriteteve brenda një subjekti politik, se dy autoritete çdo herë ndeshën brenda. Ne mund të jemi miqët më të mirë, po nëse ju do të ishit kandidati për kryeministër dhe unë kryetari i partisë, ka mundësi javën e parë na shkojnë punë mirë, po javën e dytë ti e ke përshtypjen. Mund të marrim shembull BDI-n në Maqedoni, ka funksionuar. Javën e dytë ti e ke përshtypjen që unë nuk po të mbështes atë sa duhet. Unë kam përshtypjen që ti nuk po performon aq mirë sa unë i kam pritjet. Në BDI është situatë ka tjetër. Mund të kesh edhe lider të tillë të cilët vendosin çdo herë të mbesin kryetar, partia dikush tjetër bartë përgjegjësinë institucionale, por kjo është temë që duhet ta vendos konventa e PDK-s. Unë çka mendoj që do duhet bën PDK-ja dhe opozita, e parë është ne me pas një frymë evropiane perëndimore në këtë vend. Mos me la ky vend me lëviz drejt një kulture politike kundër perëndimit, se kjo do të kishte pasoja afatgjata. Frymën duhet ta harrojmë. Prandaj e bëna përpjekje sot këtë ato çka unë mendoj që duhet ta them, qytetarët ta vlerësojnë. Së dyti, duhet me pas një ofertë politike konkrete, ku ne do duhet të shtrojmë ato tema, cilat tema janë të rëndësishme për jetën e qytetarit në vitin 2024, qoftë ekonomia, qoftë arsimi, qoftë shëndetësia. Edhe së treti, Kosova ka nevojë për një klasë politike të përgjithshme, e cila obligimet që i ka shteti ju qëndron obligimeve të cilët do duhet të zbaton. Dhe në bindjen time të plot, obligimet të cilat i kemi ne në tavolinë nuk mund të kryejnë vetëm PDK-ja, nuk mund të kryejnë vetëm LDK-ja, nuk mund të kryejnë vetëm AK-ja, nuk po mundem me kryejnë dhe Albin Kurti, i cili ka marrë 50%. Dhe unë kam qenë çdo herë i tharë asaj që të ketë një front të përbashkët opozitar, Nisma dhe AK-ja që të bashkoheni në këtë koalicionin fillestar që ata e kanë. Që bashkimi janë nisë prej të mëdhajve, jo prej të vegjëlve. Mandej bashkimi janë nisë me ide, nëse ata kanë ide fort interesante, me dëshirë i kisha ndëgju. Nuk kanë ide? Jo, nuk duhet ta vlerësoj. Nuk duhet ta vlerësoj, se më thonë, është drejtë kolegëve në opozitë, se kush me kënë bashkohet, kush me kënë çfarë platforme krijon. Por çfarë po dua të them është që zgjedhjet fitohen nëse ideve të duhura ju vjen koha e duhur, nëse krijohet një frymë e caktuar, por përtej asaj se si fitohen zgjedhjet, shqetësimin që unë e kam është çka ndodh pas zgjedhjeve, se personalisht nuk kam qenë dhe i kënaqur në qeveritë e fundit. Jo ato cilat e ka udhëheq. Jo ato cilat e ka udhëheq Hashim Thaçi, po s'kam qenë i kënaqur në qeveritë cilat ne kem pas numrin e votave për ta kryer demarkimin e kufirit dhe se kem kryer demarkimin e kufirit. Dy partitë. Kjo presidente, cila është sot presidente
se ka votuar në 2016, e ka votuar në 2018, zoti Haradinaj, i cili sa ka qenë në opozicië se ka votuar, si kryeministër ka votuar, dhe pyetja shtrohet, dhe nuk mi përmeni si emra për, si me tha, për të tregu se sa ne jemi të mirë të tjerët nuk janë, por nuk mendoj që kem nevojë për një moral të dyfisht, edhe më tutje, se ne jetojmë në një situatë ku trendi geopolitik ndërkombëtar është i dëmshëm për Kosovën dhe për shtetet e vogla. Ne jetojmë në një situatë ku ai rend liberal i cili e ka kriju Republikën e Kosovës çdo ditë po përmbyset në pjesë të ndryshme të botës. Ne jetojmë në një rend ndërkombëtar ku Ukraina ka qenë tema kryesore para 2 vitësh, Palestina ka të kalu Ukrainën me tragedinë e saj dhe nuk e dim se cila do të jetë mund të rrezikoj Ballkani thonë. Jo, nuk e dim se cila do të jetë tragjedia e ashme. Jemi krejt në fund. Dhe në këtë drejtim këtu ka nevojë për një elitë të përgjithshme ku fjala edhe veprimi duhet të jenë të barabarta, me qëllim që ne të lëvizmi përpara në këtë kohë dhe të mos blejmë kohë. Dua ta bëj një pyetje të fundit, krejt të fundit, por dua një përgjigje shumë të shkurt për shkak se regjia më bën me dije që kemi kaluar minutat. Çfarë po ndodh në Prishtinë me koalicionin? Kemi shkarkimet. Tash prej geopolitikës ndërkombëtare. Dakor, duhet ta bëj një pyetje të krejt të fundit. Geopolitikën e mbrëmshme. Urbane. Shumë shkurt. Mendoj se asë çfarë po ndodh në Prishtinë është një situatë ku Partia Demokratike e Kosovës duhet të merë qëndrim sa më shpejt. Është paralajmëruar që do të dilet me një qëndrim. Po, do thotë nuk është Këshilli i Sigurimit jo OKB-s, ku do të duhej atë shumë të pritet. Unë nuk i di rrethanat se çfarë ka ndodhur. Dhe pse përparim Rama shkarkon drejtorin dhe në shkarkon largon nën kryetarën e komunës, por një parti e cila mbi gjitha ka krenari dhe ka karakter, nuk pret me javë të tëra që të merë vendim, çfarëdo vendimi që mund të merë dega, se është vendimi degës, nuk është vendimi imi, nuk pret me javë të tëra, me ditë të tëra që të merë vendim për një temë e cila është këgjë thjeshtë. Se me tha vendimi është i degës, dega Prishtinës do të merë vendim, sa ta kanë bo koalicion, se më takon mua që të shpallë vendime këtu, por mendoj që e ka lënduar krenarin e PDK-s dhe unë nuk e njëni PDK të tillë, PDK-ja zakonisht prej në shpejt. Zoti Hoxha, ju falenderoj shumë që ishe sonte në studion e Këndit të Debatit. Shikues të nderuar, ishim në studio me zotin Enver Hoxha, ish ministër i jashtëm i Kosovës, aktualisht kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës. Me kaq po e përmbyllim emisionin edhe për sonte, rishim nesër.